Në ditën e lirisë së Shtypit, Universiteti I Shkodrës Luigj Gurakuqi organizoi konferencën shkencore ndërkombëtare Qyteti I Shtypit të Pavarësisë 1913-1920, një bashkëpunim I Qendrës së Studimeve Albanologjike, Fakultetit të Shkencave Shoqërore dhe Universitetit të Tiranës, që bëri bashk pedagog dhe studiues. Të konceptuarit e universitetit si tempull I dijes dhe I shkencës na bën ta ndiejmë si detyrë parësore organizimin e tubimeve të tilla shkencore, duke synuar të prekim e të nxisim tematika të ndryshme. Në këtë vazhd, ulumtimet dhe sprovat tona do të sjellin një tematikë të veçantë në lidhje me shtypin qytetin ton gjatë viteve 1913-1920. Nënvizojmë se organizimi kësaj konference në këtë ditë 3 maj përkon me ditën botërore të lirisë së shtypit. Zgjodhëm këtë ditë kushtuar lirisë së shtypit për të sjellë në vëmendje ngjarje dhe emrat e njohur të shtypit, kulturës, atletarizmit që me shumë përkushtim dhe sakrificë hapën një dritare të re për Shqipërinë atyre viteve, duke na lënë modelin e të kumtuarit sakt e me vërtetësi të pakundështueshme përmes një shipeje të shumë të pasur. Sa herë që Universiteti I Shkodrës bëhet promotor I nismave që lindin edhe si rrjelloj e bashkëpunimeve me institucionet në fushën e dijes, kulturës, traditës, shkencë, artit, ekonomisë, botimeve apo teknologjisë, jemi shpres plot se ky institucion I dijes, I vetmi institucion I arsimit lartë në vereun e Shqipnisë, vazhdimisht do të përparoj. Universiteti Luigj Gurakuqi, në 67 vitet e tij, është mbështetur në një taban tepër të kultivuar dhe dijedashës. E këtu vlen të përmendet fakti që gjatë fazës së parë të shtypit të pavarësisë, 1913-1920, një ndër qendrat kryesore të lëvrimit gazetarisë shqiptare ishte qyteti I Shkodrës, me numërin më të madh të gazetave të votuara gjatë kësaj periudhe. Shkodra është qyteti më I rëndësishëm për shtypin dhe kulturën shqiptare gjatë atyre viteve, por edhe më pas, duke dhënë një kontribut të çmuar në identitetin kombëtar. Shkodra është qyteti që u bë qendra e zhvillimit të shtypit dhe të kulturës shqiptare, sepse janë lidhura bashkë, shtypi dhe kultura, deri të paktën deri në vitet 30-40, ka qenë absolutisht qendra më e rëndësishme e shtypit shqiptar. Për të pranishmit u shfaq edhe një dokumentar realizuar kushtuar kësaj periudhe, ndërsa më pas janë mbajtur 27 kumtesa nga pedagoge gazetar kushtuar kontributi që dha shtypi I kohës në Shqipërinë pas luftës së parë botërore dhe shpalljes së pavarësisë.